mundet? Mundet të fillojmë? Të dy. Të dy. Grur s'ka. Si s'ka? Po ko që po më tha se sot do të punojmë tërditën? Po ja që s'ka, refat. Shto gjë është me logari. Shto gjë është me logari. Cuk, po ti do më vdesësh mua. Po Boto, do nga besoj në Boto? Flok dhe mia ka qurela, dreda dreda me kotela. Sa të pash më ngrihu zemra, aj, aj, më ngrihu zemra. Falenderit do t'i lekka, nuk ka të registruar kje për pyetje, nuk ka... Bota! Futu mërënda! Taulanti! Me qëra lafi të tërgë një pasolinë, se e shumë atë bugur. Basha, me zotin Berisha ishin në dhjetin? Berish! Unë shpresoj tek presidenti si institucion